Ema bujar, ka e nis. Du me shku në Tiran me ble I bilet me pa neshin më Anglisht. Bilet me pa neshin më Anglisht ti? Pa. Ti s'ke shku kur stadium, mor. As me pa në televizor s'ke pa kur neshe. Për qa? Unë du me shku, mor. Me ble bilet se s'ban për neshin më Anglisht. A dhe pik. Me shku këta ti tifosie. Me shku këtë stadium. Unë du me shku me ble biletën me ditë se sheston teshat e trupit. Dhe me shi teshat e trupit me pa neshin më Anglisht? Po. Pa neshin fillan non dark. E mëran një mlet njët. Po për njët pun du me shkuun. Pse? U tha me më në shkodron, me në i herë dërë një mëllet në atë jash. Qa ke mund? Qa ke më mund? Qa kam? Qa ke mund? Kam shtukat. Më doli për para njeni, fa pistoletën, pare tha, unë vrap, aj vrap, unë vrap, aj vrap, shëqyr urzu e pështova. Urzu e pështova, e? Pa. Pash zotin, mërë. Pa, mërë. Unë me paken vendet, unë e kishe ba në brek. Qa the? Unë e kishe ba në brek. E kishe ba në brek, pëpse në qakujten se përshiti që urzu. Mirë dita, zëtni. Urnoni. Dhe është ai librët, lutën. Po, qërë libri dëshëroni? Du I libër që mas t'ken luft, mas t'ken hajni, mas t'ken seks, du I libër t'lezeqëm. Si the, I libër që s'ka dashni, s'ka seks, hajni, spionash? Ja, ja. Një sekund. Po. Urnoni. Qa është kjo më? Numëratori telefonik I Shkodrës. Kamarjer! Kamarjer! I sup lutëm, shpet! I tash! Qa kja sup, marë? Qa kjo këtës në fund? Me më falë zëti një minutë. Më falë e se më kalera lëndë. Unë dhe të bafë njërë. Qa në bafë njërë? Edhe herën isha e bindur për rumorin që do të cilnin humoristët e grupit Tumbi, për të kaluar tek një tjetër interpretues, tek një tjetër bejdagji edhe këngëtar. Edhe kush është më shumë se Gjok Vata? Eduard Rogeti besoj e meriton nga ju. Ai do të vi sonte për ne në dy role, jam më se bindur se këto dy role do të jenë mjaft të thjeshta për të, përderisa ai është mësuar që gjatë gjithë jetës të mos I ndahet këngës edhe grimcave me humor. Atëherë do t'ju uroja një mirëmbrëmje zotni Gjoks. Mirë mbrëma dhe mirë se keni ardhur. Më një mikrofonin. Tash... Unë I kërkoj të falu në pravë pare publikut se këte që kam shkru, e kam shkru mjaft vonë edhe nuk ma ka kap kujtesa ashtu si duhet për me e interpretu. Unë do të më nohëm spakut me thonë diçka prej asaj që kam shkërru. Nërum zoja e zërtni, tash nuk jam si kantautor, si poet e prozator, si prektuist e publicist, për unë jam si një artist që baj bejta për shësni. E jo bejta me fjallë boshe, për do bejta maja hoshe, bejtat mërume me atë tërëm që mund quhet edhe alarmë. Pra nuk janë bejta me qesh, për janë vath mu varën vesh, e ti mën për me ba këthes, në nëshej gja në dorë nuk kem, e po hi unë fil e në tem. Jehojnë mal e fush e kodër, e qyteti madaha, thonë koncert të madhë kanë shkodër, me do kanë për marshala, të lumet na, mërë të lumet na. Ardhja e ti, bised publike, tem për medje elektronike, në gjarje e madhe historike, të lumet në mërë të lumet na. Në TV shpërthejnë reklamet, e shëqnume nga mekamet që do të kënohen I këtute na, të lumet në mërë të lumet na. Thonë këndon anadolakqe, dikush thotë këndon harapqe, si dhe qoftë këndon marakqe,
të lumet na, mërë të lumet na. Silum ai që e, që, silum ai që e gjithë rëfonin për me hi ku endhin kongën, se që besa urtu një tjeta për atë kongë kushtën bileta pak me thonë sa i biri të amen. Silum kush, silum kush pat fat me hi mren, histori ka mu për men, si filani që pat hi në të koncert për mrekulli. Fidhën kanga mëre djal, her ma shpejt, her ma nga dal, zani zbrit, e zani hip, vetëm fjallit për janë shqip, fjallit më të bukra skeku i lyp, bash salat pa vaj pa kryp. Nërsa ajo dhoj muzike, orientale as balkanike, asiatike as afrikane, noshta as amerikane, bilesjo australiane, ashtë një kangë, qështë mund quhet kang as vaj me lujtë me nëshë besa masaj. Kusë të njën të pra atë kang, në autobuza e nër trena, vret gazeli, si sirena, nuk guzën me dalë në pazar, se atë kang njën gjanë e parë, e trektohet këtu atje, kjo muzikë me lanë thëjtë në te. Për së nëllë gjanë më kështu pse, për u kalëzëj që shkeme te. Do këngëtar e instrumentista që pëlqejnë me qenë lekista shumë ma të e përse artista, me të marrë vesh të ka diaspora, një këto këngë mund të bajnë fora, a manë zotit mëre gjokë, se që i mësu në fyte për tokë, se ka thonë një burë pa flokë, e dënë biznesi pra të kokë. E këto këngë që pjellin pare, si në diaspora, si në tokë shqiptare, i kanë ba muzikë këmëtare, se dhe media elektronike që ma shumë pare në vlerëson, se muzikën që në rënë, përësinat raketike me këto kanë kash anemike të shepar i transmiton pa i pytë vetën ku përshkon ma shumë hum apo fiton. Se dhe është ma tashma kë ves me ato kanë me pas sukses, a i që dënë me rritë vlerën e gjallënën thunë atmosferën. Jo të pasha o zëtni, se të ishte si thuti, e gjithë bota dhe i pëlqente, do t'i kënonte, do t'i këcente. Por kja është një stoj hataje, që s'din dreqi me dhanë maje. Me gjithë këte, pa një, pa dy, turma turët për me këty, këte këstim që nuk dëndije, se nuk ka kur farë meshtrije, për vesh me drillë sa ma shumë belin, si do mos kur t'nin gazelin, që e nëzitë për muhja dhe parja ka orkestra e kangëtarja me lujtë hujtë me ne e teatër si të ishim bota 4. Nërsa kangën tonë shkodranës që gjithë botës asjakane e burgosën në hapsane, pra ne së mundet me baherë, në obërt burgut ka i herë rralë, e lejojnë sa mamër ajerë, prap e fusin vend u reshëm ku muzika populore për hatërt kësaj muzikore vënë dënimin e përjeshëm. Aty në burg shkrihet në vaj, ty kujtu kohën e saj, kur kënohej me dashni, e në gjohej me shknesti sa krejt zemra me të shkri, e shpreson prap ka medal me i knu valet pale pal, si gjithmon e këpam zanat, me knu burret, kënën burret për srit grat, kur në darsëm gjithë kushkënonte, edhe darsëma lërgë jehonte, e gjithë shkodra u gëzonte, e hengë gjitë kangët e veta, kënojshin bashkë me të njallë jeta. Tash nuk di se sa jo kane, një këtë fjallë që du me thanë, ty pas kangën tonë shkodrane, drejsi u shonë me kënu atë kangë, me këtë betë, ke mihën bunë, dikush mua ka me thanë, që apët duhet e apunë, me në folë për ato kangë, në dojë kënojmë shpesh e ma shpesh, fjallet tua për ne janë, pradhan lesh shnedja prej nesh. Ishe krahe mjera, vishe në trenin ta. Ishe krahe mjera, vishe në trenin ta. Thank you.
Mbas çasteve të mrekullueshme që solli këtu në këtë mbrëmje Violeta Zefi, do të ftoj përpara jush një humorist tjetër. Nexho Shabanin. Nexho, unë do doja të dija cila është dashuria jote edhe sot në 1 prill. Unë do të thosha që sot që pja dita e solidaritetit rënës, pushtetarët tonë fatë bëjnë pushim. Po gërit e këtë shumë rënë. Atëre ju uroj sukses. Faleminderit. Prezantim për fejes. Në ka shku në mend thash për fejes, e kërkur dorën së manjetë. Në shërë me mlujtë mu menja kres, mos e pas kush këtë e zjetë. Unë jam Nexho Shabani, le e rritë si edhin dras, kam hareme si sultani, jam hushgjerdja i belas. Jam shkodan të në babadem, 1000 vjetë palen, njëri për unek i kam të men, mërëndë qytet në ka pasra bishti. Shnuisin rrugat kur dal jashtë, shifë të thonë alamet bosit, nuk i lartë dygur pashkë, ja kam shti frikën halozit. Sa për shkollë s'ma kalan kush, 4 vjetë najt e klasë, tonë mësusët më thojnë shin ush, jam kënë ba mu kapë me mash. Asu nuk jam ulija, një shtunirin kënë se gjenë, s'jam të i folë, badi va, badi hava, se ndëherë el shejka i rënë. Mos e zjatë i mërqishar, një këtë fatë se gjenë i ma, ta shjubaj me kësy po e dhajre, s'pata në mjaltë ka me jura. Kam ba vilën të ura keqe, rumullak rëthun të neqe, kam pishinën të bojnirit, e shin shpinë me shinës rëmeqe. E kam ba një klub privat, me irgosë e gjusë qëllimit, shes rakin të tonit, ratë s'ka dreqin mërën prej tymit. Fahesh në të mësi saragat, a ka burë me hinë me janë, derin Tokio në murimangat, si e të mërën vetëm rëshan. Kur vi njerësit për me pi, s'kan karriget për me ullë, rëziku e ti që në dënë me hi, e mërën në sjetull ka i të ullë. E bajkafën si në të motit, në shërmet kapës mundi e gërbulës, e filxanat në orët zotit, ja kam hekë furrikut pulës. Për më vesh më leni mu, s'kam lënë pesha nër gabelë, 50 vjetë bëllë kam të uru, e të i qepë harnat me telë. Harna në bryla, harna mrapa, e mu dukshin si gjës lykë. Kishe frikë mos në putet spaga, kur në kush me mërë të mërykë. A që kam hek me qitë. Veç jata që ofshin harru e ja kalzoshin nëzë vorrit, unë për tesh kam shvetu se nuk kam as herë o borrit. Një kyëm kuku për mu e sajso prevat për smarit, cila me mu dojnë mu feju për i napë numën e celularit. Faleminderit.